Rritja e cilësisë së shërbimeve turistike në Shqipëri, veçanërisht në rajonin verior, është e lidhur ngushtë me profesionalizmin e guidave turistike. Ky ishte edhe fokusi kryesor i workshopit të zhvilluar nga Departamenti i Gjeografisë në Universitetin e Shkodrës me pjesëmarrjen e ekspertëve të turizmit dhe drejtuesve të bizneseve në këtë sektor. Ne do të gjejmë urat e bashkëpunimit midis tre aktorëve kryesor të turizmit në rajonin e Shkodrës, Universitetit si qendër e dijes dhe që përkatit këto profesionistët e të ardhmes, udhërofyesve turistik si po themi promovues, ambasador të kulturës vendit tonë tek të huaj, edhe biznesit, ai që realisht e kthen turizmin në një sektor fitimprurës. Sipas specialistëve, edhe pse potenciali turistik i zonës është i konsiderueshëm, mungesa e kualifikimeve profesionale të shumë guidave aktuale mbetet një sfidë. Rëndësia e guidës turistike është shumë e madhe, sepse një guidë turistike është pasqyra, është fizetojnë faqja e shtetit, është momenti i parë që një huj kontakton, pra agjensitë bëjnë punën e vetë tona, por është guida turistike ai që përfaqëson vendin. Një guid duhet të njohin zonën, duhet të njohin historinë, duhet të njohin gjeografinë pa diskutim, por duhet të njohin historinë dhe trashëgiminë kulturore që ka një zonë për ta shpalos të turistat e huaj. Kjo ka mungu, po të thush, zona jonë dhe rajoni jonë i veriut ka shumë nevojë, shumë nevojë, është një nevojë emergjente, është një gjendje që duhet të gjendet një rrugë patjetër. Për t'u përgjigjur nevojave në rritje për guid turistike të kualifikuar prej 5 vitesh, Departamenti i Gjeografisë në Universitetin e Shkodrës ofron një kurs profesional 1 vjeçar për udhërëfyes turistik dhe menaxher të itinerareve, me fokus të veçantë rajonin verior të vendit.